Lutja e ditës së njëjtë. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirëplotit. Falënderimi e lavdërimi i takojnë vetëm Allahut. Me fuqinë e tij, ai bëri të shkojë nata e errët dhe me mëshirën e tij solli ditën e bardhë. Ai më veshi mua me ndriçimin e ditës, edhe unë jam në mirësinë e tij. O Zoti im, ashtu siç bëre që të jem në këtë ditë, bëj që të jem edhe në ditët e ngjashme me të. Madhëroje dhe dhuro paqe e shpëtim për Muhamedin e për familjen e tij. Në këtë ditë, mos sill për mua dhimbje të forta, e as në netët e në ditët e tjera, për shkak të kryerjes së punëve të ndaluara edhe të mëkateve. Më furnizo mua me të mirën e kësaj dite dhe me të mirën e ditës që vjen pas saj. Largoje prej meje të keqen e kësaj dite dhe të keqen e ditës që vjen pas saj. O Zoti im, me besën e Islamit, kërkoj të arritë ti, me paprekshmërinë e Kuranit, jam mbështetur në ty. Me Muhammed Mustafan, paqja e shpëtimi e Allahut qofë mbi të e mbi familjen e ti, kërkoj ndërmjetësimin pran teje. O Zoti im, dëshmoje besën time, me të cilën kam shpresuar kryerjen e nevojës që kam. O më i mëshirshmi i mëshiruesve. O Zoti im, për të mirën time, kryej ditën e njëjtë pes gjëra, të cilat nuk mund t'i kryej asgjë tjetër përveç bujarisë tënde, dhe të cilat nuk i mban dot asgjë tjetër përveç mirësisë tënde. Shëndetin më të fuqishëm në bindje ndaj teje. Adhurim me të cilin të meritoj shpërblimin tënd më të vyer. Bollok në gjendjen që jam me furnizim halal. Me sigurinë tënde, më siguro mua në ato vende ku unë kam frikë, edhe më ruaj mua në fortesën tënde prej të papriturave të vështirësive e të ankthëve. Madhëroje e dhuro paqe e shpëtim për Muhamedin e për familjen e Muhamedit. Dhe ditën e Kiametit, bëje afrimin tim me Muhamedin të dobishëm. Me të vërtet, e vetëm ti je më i mëshirshmi i mëshiruesve.